Nincs most hazır. Ezen oké, mi batari ma szaper. Tak sürvetem óren. Á, szájbókol kell most. Szájbókol a Все, ты скучал, не? И главное. Это потом так не слышишь. Мир. Так что нужно дуть из-за цифры медалок. Надо тогда хекиметр, хекимипа. Нужно дуть мог. Ти шуме лярд. Чини. Чпада. Саджа я оку и мир. Все вы декуне, а мы в пекун. Да-да-да. Пробуй ме. Не брысь та прейм. Миши не, миши хевас. И висит, прямо там. Та ням то воно ме дур. Опич. Опич, опич. Супер. Шо ми ме? Ми се ми не пошлен дац? Ало ја рај, че са мира. Не ме кент, то мира, не ме кент. Те кант шум. Dini, shqyqoni natyren, mos rrini veç në TikTok, para ekranit, sepse ja u dëmton syt seriozisht. Njënit për shërë, si përqej kjo, 5 motor o tha më punon. Për besh nuk ka materiali her. Si ka përqy shumë. Edhe din që kjo është e qëndrushme për bidh, për sëke, për përgjitha. 5 motor e ka tha e pagu i këto nëse e gjoj një tazë kësi. Si këtu e në bush sraft. To e në amerikanë, stil amerikanë. Bush sraft. Nuk e në shënë. Ujën, nuk e që në qaj, nuk e që në birën, special janë. Të në prakëllushme. Nuk është ndesë miqë.